kemi rikthyer në këtë pjesë ku do të flasim me një artiste të re. Ajo është një artiste e re, por mjaft ambicioze, edhe mjaft e talentuar, madje ka dëshirë të sprovoj veten edhe ta sfidoj veten në formate të ndryshme. Katër prej cilave kam përshtypjen i ka provuar vetëm në Top Channel, duke nisur që nga Portokalli. Vjen Denisa Demaj. Mirë se erdhe. Urime dhe ty për, le themi, eksperiencën e radhës. Mirë e thashë, ke dëshirën të sprovosh veten, të sfidosh veten, po përpara se të përgjigjesh ti, ndjekim pak klipin që kemi përgatitur për ty? Okej. Hej, përshëndetje, unë jam Denisa. Shumica për jush me njëri me emrin Didi. Ose goca me baluke. Ose vajza që ka gjithë mami burin në kërë. Ti nuk ke qa mendimi të japësh aty së argumenti jo të ishte palidhje fare, dhe më thënë. Ti dalësh me super kualitet, dhe më thënë, dhe ne dalim këshu si fakire. Genet e tropojës si kanë falur bukurin dhe ato të tiranës së mbëlsin. Jam kurios për të qofë... Serio, dishi nuk të dëgjoj të beton, që nuk të dëgjoj. Asë, u flasë që atë dhe më. Prezentuese, aktore, jo vetëm në televizion, ka nisur të luaj në teater, është gocë videoklipesh, por edhe influencer e pashoqë. Mirë. Zdo dhe këtu? A nuk duhet ishe këtë tezja? Po, të tezja po shkoj për pushime. Denisa Demaj nuk është vetëm një mash TikTok-u, një revolucionare një mash, por edhe një aktore me batut e qfar batuta. A të periud, kur Sabjani nëzori videoklipin të laci, rëqetha kokën që të futësha në videoklip? Me polici private po, me politikan që i njef po, për qa do pysë për njeri unë? Ku pyt babi im për kapo nëre? Babi im i thytë gjithë mesë. Sot vjen për të folur për një burr që e dashuron, por ai vetëm e kritikon. Ka qenë shumë mirë, ka marrë goxha followers, ka marrë goxha oferta. Okej, po ti tani jesh gjumë nga gjume? Po, e dukesh. Vjen për të na treguar 50 hijet e saj dhe jo vetëm. Jo, nuk mendoj sepse ishte gjë shumë e shkurtër dhe nuk pash ndonjë ide, ndonjë mesazh, ndonjë diçka, nuk e di. Më duke realizush me fare. Wow! Wow! Të përqeu? Shumë e bukur. Edhe veti kisha arruar që kisha thënë aty. Kisha arruar dhe qëfar ke bërë në... Po. Po, unë zakonisht, du më thënë, kur bas gjithë transmitimi në emisione, e kam pak të tendencën, mos të kemë dëshirë të asho vete në televizor. Se? Së të përqen vetja? Jo, se s'më përqen vetja, po shumë detaj, sepse se bëra këtë mirë, sepse bëra këtë, sepse thash këtë, sepse jam shumë njëri spontan. Dhe më thënë, qëfar do të lojgjë që po të them dhe ty tani, dhe më thëmë, më buron vërtet nga brënda, sepse e ndjejta bëja shumë, e ndjejta ta them atë. Super, ne këtë duam, më dhe natyri, sa më spontane, sa më e qitër, gjithë shka ka njësur nga rritet sociali, nga TikTok-u, apo ja? Po, po. Si? Ja. Pozicionu. Po ja, në TikTok u spikata shumë për mimikat e mija. Edhe aty nisi çdo gjë duke uftuar nga Argjira Spanca në programin Influencer. Edhe kër u futa në Influencer, do më thënë, edhe aty u spikata për sëri nga mimikat e mija dhe u futa në Portokalli. Do më gjithmon dikush të spikat. Po, gjithmon dikush në spikat. Nuk kam pasur, le themi, unë kam shumë ëndra, vazhdoj të kemë dhe do kemë gjithmonë, por nuk kam pasur në një qëllim që të thoja, do futem në topë për shumë se dua të bëjmë aktore. Jo, gjithë gjë ndodhi... Rastësisht? Shumë rastësisht. Por ti do të bëjmë aktore? Po, dua të bëjmë aktore. Një aktore profesioniste? Po. Duke ju rikëtyre sërish nisjes të ndë, pra videot në për TikTok, në për rjetët sociale, shumë për e tyre kanë mjaft humor, pa dyshim, si ajo ishë sa po pam, por ti nga cmonë paksa edhe me veshjet, me lukun të ndë, që ndo njërë është edhe ekstravagant. Kush të rejshë më shumë publikun, humori apo ekstravaganca?
Unë mundohem të krijoj një përshtatje, për faktin se, e po le të themi që duhet përshtatemi. Duhet përshtatemi me njerëzit, me të bukurën, me trendet e reja, po unë si Denis jam shumë e thjesht, edhe në përditshmërinë time as nuk ve me kap, as nuk është se kërkoj shumë të vishem në mënyrë ekstravagante, po kur ma kërkon puna dhe ajo çfarë unë bëj ose çfarë unë dua të nxjerr për shembull roli që kam, duhet kjo veshja, atëherë bëj, domethënë dhe përpiqem të zgjidh më të mirën. Ajo që i shkon dhe i përshtatet më shumë. Dhe kujt i pëlqen më shumë publiku? Unë mendoj që humori i publikut i pëlqen më shumë, sepse janë lodhur pak nga ekstravaganca. Okej. Okay. Një biga për publikun. Ti je tropojane apo tironce tani? Ta ndajmë këtë, se kemi vendosur të zbërthejmë pak, edhe të të njohim pak më mirë sonte. Unë kam lindur dhe rritur në Tiranë. Okay. Edhe, po baba im është nga Tropoja, mamaja është nga, si ta them, Tirana apo Tiranse? Tirana mendoj. Tirana. Si e thot mami? Tironse thot. Tironse thot mami. Okay. Po ti vetë si ndihesh, më shumë tropojane apo tironse? Kur kam qenë vogël, thoja, nga Tirana jam. Nga Tirana, pastaj kur u rrita dhe i shikoja Tropojën sa gjëra super super të mira, thoja, tropojane. Doje ti shtije frikën do kujt? Më fal? Doje ti shtije frikën do kujt me këtë? Jam nga Tropoja? A? Po, ja, patë edhe ju aty te klipi. Tani, përveç se janë nga dy treva edhe dy qytete krejt të ndryshme, pa. Janë edhe të ndryshëm nga njëri tjetri goxha babi me mamin apo jo? Mami është pak më e butë me sa dion. Babi Letemi është themi që ata kanë gjetur një gjuhë të përbashkët shumë të mirë. Ata mund të kenë kultura të ndryshme ose tradita të ndryshme, por është një pikë që i bashkon shumë mirë dhe ajo është prindërimi. Patjetër. Por në raport me ty, domethënë si je ti me ata? Domethënë me mamin, mami është karakter më i butë. Shiko, e merë babi këtë pjesën e rëndë më shumë, edhe mami nuk ndihet, po në qofse babi do ishte i butë, uaj, unë nuk do duroj fare. Kush mendon ti që nga ata të dy mund të të ketë bërë ty një video mesazh? Unë nuk e besoj fare që ata mund të më kenë bërë mua një video mesazh. Pse? Nuk besoj se do ta pranonte ndonjëri nga ata të bënte një video mesazh, sepse nuk janë tipat e tillë. Nuk mendoj që ndonjëri nga ata më ka bërë video mesazh. Ja të surprizojmë pak. Mos ia fut kot. Përshëndetje Eriona, të uroj për emisionin, unë jam mami Denisës dhe me qënë se Denisa është eftuar a jote, unë doja t'i bëja një video mesaj, një surprise. Fjalet për cilën doja t'i thoja Denisës, i kam të shkruara, por nga emocionit kisha frikë mos haroj në një fjalë. E dashur Denisa, nuk më besohet që vitet ikën kaq shpejt dhe ti sot je 23 vjeqë. E kam kaq të kthjellët ditën kur ti linde. Ishe një bufe e bukur dhe pa flok. Qasti kur të sollën në krahët e mi, ishte shumë emocionues. Unë atë kohë isha një adoleshente. Nuk e dija se ç'të bëja me ty. Se kuptoja, kisha një kukull apo një fëmijë në duar. Në ato momente, me ty në krah më duk se çdo gjë e bukur e moshës time u zhduk. Mbaroj, dhe për të qenë e sinqertë u mërzita pak. Por kur ti me ato duart e tua filloje televizje, atë ndjenjë të trishtuar nuk e ndjeva më. Filloj një kapitull i ri, ku çdo gjë kishte të vulosur emrin tënd. Nuk mendova më për veten time, as për ëndra dhe dëshirat e mia, sepse në ato ishe vetëm ti. Dhe kjo ishte diçka e bukur, sepse ti më kishe bërë nën. Faleminderit zemra ime. Të dua shumë. Jam shumë krenare për ty. Të gjitha gjërat që Denisa ka bërë në jetën e saj, unë ndjehem shumë mirë si nën, si prind. E vetmja gjë që më bezdiste Denisa është se ndoshta jam unë gabim, por ajo nuk më pëlqente kjo tek Denisa kjo gjë. Ajo ka një dashuri shumë të madhe, ka një mirëbesim shumë të madh tek njerëzit. Unë do doja t'i thoja Denisës që kjo është një gjë e mirë, por këtë gjë, këtë dashuri, këtë mirëbesim, ajo duhet t'ja japi vetëm njerëzve që e meritojnë t'i ketë në krah. Për të tjerat, Denisa është
shumë, shumë e mirë. E dua fort, e puth shumë dhe ju uroj suksese në çdo hap të jetës së saj. Nuk e di si e keni bërë këtë, por më keni surprizuar pa fund. Më thonë, është shumë e pabesueshme që mamit kishte pranuar të bënte një video mesazh. Më fal. Më fal. Ajo është shoqja ime më e mirë. Ajo është... Jo se është mami ime, po ajo është... Ajo ka pasur gjithmonë të drejtë. Mami është shumë e re, apo jo? Po, më ka bërë kur ishte në moshën 16 vjeç e gjysë. Edhe ne u rritëm bashkë. Dhe kaluam çdo gjë bashkë dhe ka qenë shumë e re për të përballuar shumë gjëra dhe ja ka dalë më smiri. E ke si shoqe tani? E kam, si, është shoqja ime vetme. Dhe unë në jetën time kam pasur shumë shoqe dhe i kam dashur shumë. Dhe në fund fare doli që të kishte të drejtë për çdo gjë dhe të ishte e vetmja shoqja ime, në të vërtetë. Kësaj i referohej mami kur tha du të kesh kujdes, që të mos, do të thonë, të kesh kujdes me njerëzit që i beson, që i do shumë. Po thua që i jesh gënjur nga këto shoqe, nga këto mësi. Nga njerëzit në përgjithësi, sepse në fund çdo njeri shikon veten e vet, rrugën që ndjek dhe unë thjesht kam pasur një tip që i shkoja probleme vetë njerëzve nga mbrapa, për t'i rregulluar, për të qenë aty për ta, sepse e kam menduar gjithmonë gjërat do jenë reciproke. Do të thonë, unë bëj për ty dhe ti do bësh për mua dhe i kam bërë shpesh gjëra pa kushte, edhe në fund fare kam pritur shumë dhe s'kam marrë asnjë gjë. Edhe nga njerëzit që i kam dashur shumë dhe prandaj mami thotë kështu se kam përfunduar gjithmonë tek ajo. Tek shoqja e vetme dhe më e mirë. Tek shoqja e vetme dhe më e mirë. Ja që shoqja jote më e mirë të surprizoj sot, se the që nuk ka shanse që ndonjëri prej tyre jo, të të bënte surprizë, po e pak që mbete pa fjalë kur të pe mamin. Si ishe duke qeshur deri pak më përpara. E di se e them që nuk do besoja që mami do ta bënte këtë, sepse unë kam pasur një luftë pak të madhe me familjen time për të qenë një vajzë ekrani, për të vazhduar këto ëndrat e mia, për arsye se ata kishin paktën babi im, kishte atë imazhin asaj vajzës shumë autoritare, që do baroj shkollën, do jetë në një punë në zyrë, para laptopit, shumë serioze, edhe unë le të themi që mund të dola pak kundër kësaj këti imazhin. Pak apo shumë? Shumë edhe pak edhe po. Në fakt, ai e ka kuptuar shumë më vonë që unë jam një mini babi im në versionin femër. I gjanë shumë ati, po thua? Po. Unë gjaj shumë e babin, po mami ka pasur rolin më të rëndësishëm në jetën time, sepse të gjithë edukatën, edhe kulturën, edhe formimin tim e kam më shumë nga mami. Debaton, zije shumë me babin? Me babin zijemi për të dalurat, për të ardhë kur vivon në shpi, në qofë se vivon. Pra nuk do që të vish vonë. Jo, nuk do që të vi vonë, ka shumë të drejtë në fund të ditës, po mendoj që ndonjëherë, domethënë, duhet të thotë edhe pricësh rritur. Çfarë e kam marr atë tani, atë mësimet që i kam dhënë dhe nëse ajo në këtë moshë tani gabon, është sepse ajo do të gaboj dhe merrem mua pastaj me të. A do të thuash babit që ti je rritur? Unë jam rritur, po. Edhe ta pranoj këtë gjë që ti mund vendosësh vetë. Babi e ka pranuar përderisa unë për jetën tani, tënde. Jam në shumë programe të ndryshme, ai e ka parë që nuk doli asgjë e keqe nga ajo që mendoj. Sepse unë tani e kuptoj atë dhe them që nuk ka pasur faj mbi mendimet që ka pasur. Në qartë. Sepse këtu, domethënë, më shumë mendimet e tij apo ndodhte ndonjëherë që merrte ndonjë kushëri andej nga tropoja dhe thoshte na ka korrit ajo vajzë, na ka korrit. Jo, kushërinë themi. Ata, në fakt, jo kushërin, po gjithë fisi im ka qenë një indikator shumë i madhë, dhe me thënë, në të bërrit të plëcuarit të ndrave të mija. Që kuptim? Po në kuptimin që nuk ishin besim të unë. Nuk e kuptonin për shumë që unë mund të isha super mirë në gjënë që unë mund të bëja, në aktrim, në moderim, në mos besimi tyre të motivoj që te... Po, më motivoj godja shumë. Që të bëshe edhe me zonja. Po. Qëfar doje ti thoje që shini se unë mund t'ja dalë?
Jo, tani dua t'i them vetëm që ju dua shumë edhe hej, përshëndetje. Si përmende pak më përpara edhe e pam edhe përmes klipit rrugtimin tënd. Ti ke ndonjë preferencë se ke provuar portokalli, të diellën natyrisht, she's on top. Po, influencers, pa. Pra, domethënë shumë copë zale të themi. Qysh e don shoqënia, pushime on top. Kë ke të preferuar? Apo ke frikë se mos më gjithë? Qyre, është... Kam pasur komplet eksperiencat të ndryshme tek secila. Por, kur shikon në fund, unë jam tek e djela. Edhe... Tek e djela kaloj shumë mirë. I vlerësoj shumë njerëzit që janë aty. Edhe... e djelën do zgjidhja... Ndihesh më mirë aty. Ndihem shumë mirë tek e djela. Po, pa praktisur besoj rrjetet sociale, vazhdo më tjesh në mëdhen... fort në TikTok. Po, ato janë punë më vete. Instagrami... Buk më vete? Punë më vete. Po shiko, edhe buk po t'isha, jo, po mos të rria, po mos jetoja me t'shpis. Fitohet para me... Po letemi që fitohet, me TikTok, Instagram? Po, po, ato ajo është bërë... Ata letemi janë bizneset e mija tani. Sa fiton në muaj? Afërsisht, afërsisht. Ta shi... Me ato që deklaron, jo ato që s'deklaron. Po varet, sepse... Funksionoj pak ndryshe edhe nuk më pëlqen shumë të flasë për çmimet. Me një shifër? Një shifër. Po ja, unë a fitoj një 20.000 euro në muaj edhe... duket pak, por më del. Më del. Të del. Më del. Të dalin 20.000 euro, mirë, shqyqyrë. Se janë 2 minutat e fundit. Ka shpejt kaluar, mua. Kaluar? Po. Djetë, në këtë program kalojnë minutat në mënyrë të jërë zakonshme. A ka një dashuri në jetën e Denisës? Nuk e të gjoj. A ka një dashuri apo jo? Se jam e sigur që do të kesh plot që të admirojnë, që të kanë dëshirë të të njohin base. Unë disë them që... Kur dua, dashuroj për përgjithmonë. Kur do? Në momentin që unë e dua, dikë, do dashuroj për përgjithmonë. Do jetë. Pra, në këto momente, dashuron dikë? Po. Që do thotë që është përgjithmonë. Fa. Kjo është era e parë që e thua publikisht? Fa. Do të thotë që do të kemi së shpeti një martesë? Jo, një sekundë. Deri këtu. Jo. Një fejes në base. Jo, nuk mund të them do, do më thonë. Së mund të them do. Por je dashuruar. Me sa duket s'pas ka ardhur akoma propozimin për martes. Jo. Ti e çojmë si mesazh që mbas se duhet kujtohet me një unazë dhe ta bëj këtë propozimin. Po, kur të vi radhën tjetër, ta bëjmë kështu, të martohem këtu. Do që të ta bëj propozimin këtu. Po. Jep fjalën. Jep fjalën. Okej. Ti a themi dhe emrin apo? Ti a themi dhe emrin apo? Ja. Nuk e themi emrin. Nuk e zbulojmë, sepse Denisa ka dhënë fjalën që propozimin për martes do ta marrë në këtë program, nëse luan topi. Shiko, unë të ftoj të ngrihemi, ti na ke bërë shumë të qeshim sot, edhe si që bënë zakonisht edhe jo vetëm portokalli, po dhe në momentet tjera. Unë të sfidoj që na mbyllim me ty në mënyrë serioze edhe emocionuese, me një poezi. Me një poezi të dritëro a gollit. Pa tjetër. Okej. Skena është e gjitha për ty. Faleminderit. Jeta ka çaste dhe orë të hidhura. Mos ma kujto. Për shembull, më pe me duar të lidhura. Mos ma kujto. Për shembull, më pe në rrugë të pirë. Mos ma kujto. Të pire të humbur, të share të grirë, po mos ma kujto.
Për shëmbull më rahën 2-3 vagabond, po më s'ma kujto dhe gjumi s'më zinte. Për shëmbull pësova diku një disfat, po më s'ma kujto dhe gjumi s'më zinte me ditë me natë, po më s'ma kujto. Për shëmbull më pet duke e cure duke qarë, mos ma kujto mbështetur pas murit me zemër të vrarë, mos ma kujto. Për shëmbull më pet duke ngrëne duke gënyër, po mos ma kujto. Të prishur, të shturur, të rane të thyër, mos ma kujto. Për shëmbull në shtratë su bëra kur grua, mos ma kujto. E turpsh me udrolla si qënç në lëkur, mos ma kujto. Jeta ka orë dhe qaste, mos ma kujto. Ka drojtje dhe heshtje kur duen të thirura, e po mos ma kujto. Mos ma kujto.